Rrugët e Londrës janë sërish të braktisura, pasi për herë të tretë vendi ndodhet në izolim kombëtar. Kryeministri Boris Johnson justifikoi vendimin e marrë edhe për shtyrjen e shkollave, duke theksuar se situata mbetet shqetësuese. Më shumë se 2% e popullsisë është infektuar, çka përbën mbi 1 milion njerëz në Angli. Dua të jeni të sigurt se ne në qeveri po përdorim këtë izolim për të ruajtur më të moshuarit dhe ata që preken më shumë. That invisible shield around the elderly and the vulnerable. Gjermania po ashtu vendosi të zgjas masat kufizuese, të paktën deri në fund të muajit janar. Pjesë e masave të reja është edhe vendimi, kufizimi i lëvizjes së njerëzve brenda 15 kilometrave nga shtëpitë e tyre, çka do të zbatohet për bashkitë që regjistrojnë më shumë se 200 infeksione të reja për 100.000 banor. Unë herë pas tjere kam përsëritur se muajt e dimrit, si kundër konfirmuan edhe ekspertët, janë muaj gjatë të cilve pandemia mund të përkejsohet, duke shtuar tashmë edhe shfaqjen e lloj të ri të virusit. Është absolutisht e nevojshme se duhet të arrim në një pikë ku sërish mund të gjurmojmë zinxhirët e infeksionit. Në mes të një thirrjeje publike, Franca po përshpejton procesin e saj të ngadalë të vaksinimit ndaj koronavirusit. Në gjergjitot e parën të gjithë vendin u vaksinuan rreth 5.000 njerëz. Qeveria do të zgjeroj numrin e qendrave të vaksinimit dhe kategoritë e njerëzve që do të injektohen. Qytetarët mund të regjistrojnë përmes një aplikacioni për të vaksinuar, ose mund të telefonojnë në qendrat e vaksinimit. Ndërsa në Spanjë, ushtria mund të përdoret për të forcuar procesin e vaksinimit në vend. Shpërndarja e dozave ndryshon mes rajoneve. Madridi pretendon të ketë përdorur 6% të dozave, ndërsa Asturia 81%. Gjatë të gjithë pandemisë, ushtria e Spanjës është përdorur për të mbështetur në detyra të veçanta, që variojnë nga dezinfektimi i shtëpive të kujdesit të moshuarve deri tek gjumimi i kontaktave.